sa herë ke gjykuar diçka apo dikë në mënyrë të parakohshme. E po kjo është diçka që ndodh në mënyrë të vazhdueshme në botë, tek gjithë njerëzit ndodh nga pak. Dhe çështja është, momenti që gjykojmë diçka, duhet i bëjmë pyetjen vetes, sa informacion kam unë paraprakisht për të bërë një gjykim të saktë ndaj kësaj situate apo ndaj këtij personi apo ndaj kësaj ndodhie që ka ndodhur. Pra, në momentin që gjendemi para një situate të tillë ku duhet të ushtrojmë një formë gjykimi, gjëja e parë që duhet diskutojmë dhe të reflektojmë brenda vetes është A e kam parë këtë gjë nga disa anë, a e kam marrë informacionin e mjaftueshëm për ta gjykuar këtë gjë si duhet. Pra, është për shembull shumë e kollajshme që dikush të thotë, shikoj, e ke dëgjuar ti çfarë bëri ai person apo ai person apo e ke dëgjuar si tha ai person për ty apo apo çfarë tha për ty? Së pari, përpara se të formosh një gjykim për personin në fjalë apo të formosh një gjykim për çfarë lloj situate në jetën tënde, shikoje atë nga shumë sy, shikoje atë nga shumë vështrime, shikoje atë në një formë të pastër, të pagjykuar. Në momentin që e shen në një formë të pastër, të vëmendshme, atëherë mund të formosh një gjykim më të pjekur dhe më të mirë formuar.